Godinë 3 katëshe për shitje, buzë rrugë kryesore tek stadiumi në Durrës. Godina është kjo që shikoni këtu në video, jemi përballë me stadiumin, rruga pra që të çon tek spitali. Kjo godinë ka një sipërfaqe ndërtimi prej 291 metra katror dhe 102 metra ka sipërfaqe trualli. Kati i parë përbëhet nga ambienti i biznesit me një sipërfaqe 102 metra katror. Kati i dytë ka një sipërfaqe prej 94 metra katror, pra kemi apartament, dhe në katin e tretë po ashtu kemi apartament papafingo me 68 metra verandë dhe 26 metra pjesa e apartamentit. Është një mundësi shumë e mirë pasi ndodhet buzë rrugë kryesore dhe mund të kthehet pikërisht totalisht një godinë me aktivitet biznesi, pra për një klinikë dentare, klinikë mjekësore apo aktivitete të ngjashme. Kjo pronë është në shitje për një vlerë prej 365.000 euro dhe jemi buzë rrugë kryesore. Për gjithë ju që po kërkoni një pronë të tillë të ngjashme, ja ku e keni, mundësi unike. Ju mirëpres.